ndërton ekonomitë dhe produktet e shitura në vendet fqinje do dojtë e ishin të qasme edhe këtu, produktet e prodhuara këtu do dojtë e ishin të qasme edhe në vendet fqinje, po ashtu. Edhe po të kishim marveshje, kompromis do të ishte më e lehtë që mallrat të levizni nga një rajon, rajonit tjetër nga vend, një vend e vendet tjetër dhe të vinin edhe investimet. Po, gjithsesi, sepse prapë kur flasim për ndryshmërinë e furnizimit, ku është fokusi i im, pra që ndryshmëria e furnizimeve me energji që vjen nga shëbat në këtë rajon dhe gjetja e mënyrës më të mirë për të bërë këtë, për cilin do produkt? Për ushqime, për mjetet bazike, njerëzit të din që kur të ndezin prizen dhe të kenë rrym, të kenë karburant për të quar fëmijët në shkollë, du të din se gjitha bizneset, edhe shtëpit privatet, njerëzit të kenë të gjitha që ka nevoj për të funksionuar si duhet. Pra nga lërgësia, nëse nuk ka një mjedis të qëndrueshmërisë, është shumë vështirë për të rinjë që të vinë dhe të thonë që në mes të krizës, kjo është koha të investohet ose të luajnë favorizëm politik, duke ja ofruar mbështetje njërët, duke njëruar tjetërin. Kjo nuk është diçka që intereson biznesmenet. Nuk flasim për një projekt butiku, por diçka që është potenciale për të ndihmuar rajonin e gjërë dhe e di nga bisedat me njerëzit nga bota e biznesit, ka interes më të madhë, por duhet fillohet nga diku dhe kjo më ka intriguar që të shikojmë të hapim më shumë tre gune rajonit ndaj furnizimeve energjetike nga shëbat, naturisht edhe biznesmenet e tjerë, me të cilet ndoshta, po ashtu nuk jam takuar, do të shohim një mundësi tjetër për të përfshirë në këtë rajon. Për flasim për kompromis, ka ndjesi në mesin e shqiptarëve të Kosovës dhe të elitës e Kosovës që Kosova tashme ka bërë mjaft kompromise deri me tani, përfshirë pakon e aktisarit, akomodimin e komunitetit serb aty, por Serbia ende që ndron të jetë problem, jo vetëm për Kosovën, por edhe në rajon. Pra, me kontrolin që ende ka mbi pjesën veriore të Kosovës, si dhe, ju, keni shërbyrë në Bosnjë dhe Hercegovinë, mund të shohim se Milorad Dodik ende lufton për të ndarë vendin. Adriatic, ju përgëzoj për mundësin tuaj për të kuptuar që është jetësi këtu si në Bosnjë Hercegovinë. Nuk jam në pozit për të komentuar më shumë hollësi lidhur me këtë, por kisha thënë se ata persona në kuptim të përgjithshëm, të cilët duan me të vërtetë të shërbejnë vendeve të tyre dhe të përfaqësojnë interesin e njerëzve dhe të marrin vota, presoj se këto do të duhet të demonstronin këtë duke paraqitur rezultate në vend që të paraqesnin retorik. Retorika është e lirë, retorika ju të rreqë vëmendjen, ju sjellë kryetituj, njerëzit në shërbimin publik, qofshin birokrat, si që kam qenë edhe unë më pare, edhe pse nuk jam më, edhe përgjedhurit politik, do duhet të dalin të thonë, ja, këto do të bëj unë, kjo është projekte që do të nisë, do të përfundoj. Nëse kjo ka nevoj për të bërë një kompromis me situatën e brendshme në një vend, komunë, në nivel shteti ose në nivel ndërkombëtar, edhe është ende pjesë e një rrugëtimi ndaj rezultateve konkrete.